shikues ndëruar, mirëmbrëma, miqërdhës në magazinën tonë informative 21 Live News. Nisim me disa lajme të ditës. Kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, gjatë pjesëmarrjes në 17 vjetorin e themelimit të degës së kësaj partie në Lipjan, tha se PDK-ja po vazhdon të rritet të forcohet, ndërkohë që qytetarët po tregojnë besimin gjithandaj Kosovës për Partinë Demokratike dhe vizionin e saj. Në këtë kontekst, Veseli u shpreh i bindur se PDK-ja do ta rikthej Lipjanin. Ashtu quajtura zyra e qeverisë Kosovës së Serbisë në qeverinë e Serbisë deklaroi se transferimi i katër të burgosurve të nacionalitetit serb nga Mitrovica Veriore në burgun e Gërdocit në Podujev e ka vënë pikë pyetje sigurinë e tyre. Zyra që udhëhiqet nga drejtori Marko Gjuric vlersoi se veprimet e tilla të qeverisë Kosovës i shkelin parimet themelore të të drejtave të njeriut, duke quajtur provokuese veprimin e autoriteteve kosovare. Lëvizja vetëndosje e mbështet protestën e nesërme të organizuar nga një grupi qytetarve të mbështetur nga pjesëtarë të shoqërisë civile me moton drejtësi për astritin. Protesta fillon në orën 12 në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Policia e Kosovës apelon të pjesëmarrësit në trafik që të jenë më të kujdesshëm dhe të respektojnë rregullat për komunikacionin rrugor, të respektojnë shenjat e trafikut dhe të përshtaten në kushtet e rrugëve dhe kushtet atmosferike. Policia apelon për kujdes, sidomos në orët e hershme dhe të vona, në mënyrë që të parandalohen aksidentet dhe pasojat e mundshme në njerëz. Instituti i Kosovës për drejtësi në përkrahje të ambasadës britanike në Prishtinë, një konferencë për media publikuan analizën me titullin Paligjshmëria e Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial. Nga monitorimi i drejtë për drejtë i sistemit gjyqësor dhe atij prokurorial doli se ka vendime të kundërligjshme në gjyqësorin kosovar. Analiza e Institutit të Kosovës për drejtësi është referuar vendimeve të kundërligjshme dhe mungesës së legjitimitetit, të cilat si pas këti instituti po rezikojnë funksionimin e lidhshëm të dy këshillave, duke krijuar pasiguri juridike edhe pasoja të mëdha për sistemin gjyqësor dhe sistemin prokurorial. Këto dy këshilla, gjatë ushtimit të dy kompetencave, kanë marrë vendime të cilat në mënyrë janë kundërshtim me ligjin aplikueshëm praktika standarde ndërkombëtare që zbatojnë në Kosovë. Lidhë me këtë këshillë të Kosovës, qendra shkurt i këtij viti është duke vepruar në kundërshtim me ligjin për qendrën e Kosovës, pasi që ne antarë i këtij këshilli Eda Ismaili është kushtuar këtë mandat edhe për kundër faktit që me ligjë është përcaktuar që mandatin antarë të këshillit është 5 vite. Si pas hulumtimit të Institutit të Kosovës për drejtësi, si pas ligjit Idain Smajlit, më 15 shkur 2016 i ka përfunduar mandati antarit të këshilit prej 5 viteve, ndërsa dhe pas 5 viteve vazhdon të ushtroj këtë mandat. Ne si institut të vlerësojmë se ky vendim për vazhdimin e këtij antarit të KPK-s nuk duhet interpretuar si fillimi i mandatit të ri nga 1 janari 2013, po kur është miratuar dhe ligjin mbi prokurorin e shtetit, por i njëjti duhet interpretuar që nga vazhdimi i mandatit, kur kishte filluar domethënë zotri Idain Smajli, 15 shkurt 2011. Hulumtuesi Valdet Hajdini ndërkaq theksoi politikbërjen e Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe vendimet e kundërligjshme të cilat sipas tij cenojnë besueshmërinë e procesit të rekrutimit të gjykatësve. Ndryshimi i këtyre rregulloreve dhe zbulimi i kriterëve gjatë procesit të rekrutimit është i vënë në pozitë të pavarabart kandidatët cilët kanë hyrë në test më herët, e cilët shkollë në kalushmërisë më pas 45 pikë, me këta cilët e kanë shkollë në kalushmërisë 40 pikë, sidomos në rast kur këshilli gjyqësor gjatë procesit të emërimit të gjyqtarëve i dërgojnë emrat, i propozojnë për emrat e kandidatëve për gjykatës nga rrallë tyre që kanë kalu testin për 40 pikë, atëherë ku përmesin ata me 25 pi. Në hulumtimin e publikuar, Instituti Kosovës për drejtësi rekomandon që Këshilli Prokurorial i Kosovës urgjentisht ta trajtoj mandatin e prokurorit Idain Smajli në rolin e antarit të këtij këshilli dhe të ndalet kultura instaluar e pandëshkueshmërisë së zyrtarve brenda sistemit prokurorial. Kreu i qeverisë Isa Mustafa thotë se në ditët në vijim do të vendoset sistemi drejtësisë sipas ligjeve të Republikës së Kosovës edhe në veri të vendit, por njohës të këtij procesi dhe të rrethanave në veri thonë se diçka e tillë nuk mund të ndodhë përpara pranverës së vitit 2017.
sipas marveshjes së Bruxellit, gjykata për lënd penale do të jetë në veri, kurse ajo për lënd për civile në jug të qytetit të Mitrovicës. Prokuroria po ashtu do të jetë në veri, në lagjën e Boshnjakëve që është e banuar me popullatë të përzier, ndërsa kryetari gjykatës do të jetë serb e krye prokurori shqiptar. Së shpejti, në ditë në vim, do të vendosim sistemin unitar drejtësis në verin të vendit, ku do të veproj një gjykatë themelore dhe një zyre prokurorie për 7 komuna, ashtu si që përcaktojnë ligjet e Kosovës, dhe që vjen si rezultati marveshës Bruxellit për drejtësi. Tashme strukturat paralele drejtësis janë shuar, ndërsa ne kemi rekrutuar kandidat për gjyqtar, prokuror dhe staf administrativ. Mirë po njësit e fushës së drejtësis në veri thonë se procesi rrët gjykatësve dhe prokurorve në veri është ngrirë, derisa nuk përfilën interesat e komunitetit sërbë në atë pjesë. Igor Simic, doktor i shkencave juridike nga veriu i Mitrovicës, thotë se organet paralele të drejtësis në veri vazhdojnë të veprojnë qoftë edhe simbolikisht, nga se si që thekson aji, këto organe nuk shqyrtojnë lëndë. Të dhënat që flasin, para së gjithasht të kryetarit të gjykatës lartë të Mitrovicës Kabashiq, thonë se procesi qëndron i ngrirë. Qëndrimi i thënë nga Kabashiq është shumë i qartë, dhe kjo është se derisa kemi një situatë në cilën nuk përfillen interesat e komunitetit serb në veri, procesi rreth gjykatësve dhe prokurorëve është ndërprerë. Në anën tjetër, paralajmërimi nga Prishtina për një dekretim të gjyqtarëve serb është një hipotezë e anshëm, sepse ju nuk mund të vendosni DK në një funksion pa lejen e tij dhe pa pyetur fare nëse ai vërtet dëshiron ta kryejë një punë të tillë dhe një funksion të cilin ia besoni. Rrethanat politike janë të tilla që ky proces definitivisht do të prolongohet. Nëse gjyqtarët serbë zhbllokojnë vendimin për pjesëmarrjen e tyre në procesin e integrimit, kjo mund të pritet tek në pranverën e vitit të ardhshëm. Derisa qytetarët procesin e integrimit të gjykatësve dhe prokurorëve serb në veri e shohin si të vonuar, në Ministrinë e Drejtësisë nuk dhanë përgjigje rreth kësaj çështjeje. Nismen e presidentit Hashim Thaçi për organizimin e tryezës për reformën zgjedhore, përfaqësues të opozitës dhe analist politike e konsiderojnë si tentativë të tij për fuqizim karshi liderëve politik, sesa si reflektim serioz për të ndryshuar kodin zgjedhor. Me qëllim të lehtësimit të votimit, numrimit më të thjeshtë të votave dhe rritjes së transparencës gjatë zgjedhjeve, presidenti Hashim Thaçi ka filluar takimet me partitë politike për të diskutuar për reformën zgjedhore. Këtë iniciativë të Thaçit po e mbështesin partitë në pushtet. Kemi pas në 2-3 cikle zgjedhore të fundit debate dhe vërejtje për zgjedhjet për sistemin zgjedhor, ne jemi të gatshëm të ulemi dhe të bisedojmë me gjithë spektrin politik për të gjitha këto. Iniciativa e presidentit ishte edhe mbetet një rast i mirë për të bisedu dhe menoj që presidenti i vendit është institucioni i duhur për t'i ullë të gjithë në i tryez. Por, partit opozitare dyhe radhazi e kanë bojkotuar takimin e Thaçit me partit politike për të diskutuar për reform zgjedhore. Glauko Njufca nga vetëvendosje tha se iniciativa e Thaçit është për të mbuluar krizën politike në vend. Tash, pikërish kur qytetarët kërkojnë zgjedhje më të shpejta, pikërish kur është bërë shumë e qartë që ky pushtet nuk ka kurfar perspektive dhe nuk ka kurfar zgjidhje për problemet më elementare që i kemi ne, edhe si shtet, po edhe si qytetar, atëherë del befasisht tema më e rëndësishme bëhet reforma zgjedhore. Kjo reformë gjithmonë për PDK-n ka qenë vetëm sa për syje faqe, vetëm që të prodhoj tema të reja, kur temat kryesore në vend janë korrupsioni, mungesa e drejtësisë. Përfaqësuesi i AK-s Palekaj insiston që presidenti Thaçi të thret ta kem me partitë politike për të caktuar datën e zgjedhjeve të parakoshme. Ne mendojmë që derisa nuk ka zgjedhje, nuk mund të hyjmë procesit të reformës zgjedhore, sepse ne kemi një ligj për zgjedhje dhe në kuadër të asaj ne mund të kryjmë zgjedhjet, pastaj të mendojmë për një reformë thellë zgjedhore. Kjo është arsyeja dhe ne nuk do të bim këtë gratë që të japim hapësirë kësaj qeverie që të vazhdoj me këtë qeverisje. Ndërkaq, përfaqësuesja e Nismes për Kosovën, Valdete Bajrami, tha se nuk ka kohë për reformë zgjedhore, pasi si pasaj, vendi do të shkojë në zgjedhjet e parakoshme, pasoj e krizës politike. Po e shihni ju edhe nga PTK-ja ka kërkesa për zgjedhjet e parakoshme dhe
besoj që shumë shpejt do të mbahen ato. Prandaj të fillosh një iniciativë dhe të lësh në gjysmë nuk është korrekte. Prandaj duhet njerëz të cilët të dalin nga vullneti i popullit dhe njerëz të cilët do të jenë më të përgjegjshëm se kjo qeveri. Kushti vetëm është që të shkohet në zgjedhje dhe besoj që tashmë PDK-ja veç është në advi, mirë po vetëm të cilës nuk po i konvenojnë zgjedhjet janë LDK-ja duke ditë që zoti Mustafa do të merr fond në rast se kemi një zgjedhje, një proces zgjedhor në këtë moment. Përfaqësuesi i pushtetit nga PDK-ja Zenon Pajaziti thotë se nuk mund të bëhet reforma zgjedhore me kushtezime e presione, siç po pretendon opozita. Nuk mund të bëhen kushtezime, nuk mund të jetë një atmosferë mirë, një moment i mirë, një ambient i mirë për të përballur ose për trajtuar reformat zgjedhore nëse jemi me presione, nëse jemi me kushte. Presidenti Thaçi ka propozuar që kuvendi i Kosovës të zvogloj numrin e deputetve nga 120 në 100, si dhe të siguroj edhe dy ulse për komunitetet pakic, përkatësisht për komunitetin kroat dhe atë malazez. Presidenti Thaçi është optimist se reforma zgjedhore do të përfundoj para zgjedhjeve lokale të cila do të mbahen në nëntor të vitit 2017. Flasim në vazhdim për buxhetin e policisë Kosovës për vitin 2017. Njohës të çështjeve të sigurisë vlerësojnë se mosëndarja mjeteve të reja për projekte të policisë është shqetësuese. Këtë buxhet ata cilësojnë si abstrakt. Mos shtimi buxhetit për policinë e Kosovës për projekte të reja ka bërë që ky institucion të vend numrojë në këtë aspekt, pasi vite të tëra policisë së vendit i ndahet i njëjti buxhet. Njohës të sigurisë shohin këtë si shqetësuese, duke thënë se ky buxhet është abstrakt, pasi mjetet që përsëriten nga viti në vit nuk mund të shpenzohen. Fatkesisht është bënë logjikë e projektimit buxhetit vetëm në aspekt abstrakt, për cilat nuk janë mjetet që mund të shfrytëzohen, dhe në rasin e policisë Kosovës, ky projeksioni abstrakt i buxhetit është vërtet trunditës, për shkak se përveç pagave dhe meditjeve dhe transfereve e subvencioneve, policia Kosovës realisht nuk ka asni euro të re në vitin 2017 për investimet kapitale ose për projekte tjera, qoftë edhe për trajnimet. Antari i Komisionit për Siguri, Nureddin Ibishi, e vënë pa mos koordinimin e institucioneve kryesore për të miratuar rritjen e buxhetit për projekte të rëndësishme. Mungon një bashkëpunim edhe mes policisë, pa edhe në kodet ministrisë brendshme, sidomos me Komisionin Funksional të Kuvendit të Kosovës, këtë rast Komisionin për punë brendshme, siguri dhe FSK, që duhet të ekzistojë një korrelacion kuptim të asaj edhe përgatitjes paraprake me qëllim që buxheti në fazën kur është si projekt ligj të lobohet në kuptim të asaj dhe shqohet mësit financiare se mësë projektit që janë me rëndësit veçanë, që janë krucial për donë zhvillimin apo një zhvillim qëndrushëm të policisë, po dhe projektit të reja që janë dhe mësë dërshme si mësë në fazën integrimeve. Si Ramadani edhe Ibishi pajtojnë se buxheti abstrakt do të ketë ndikim negativ në punën e policisë së Kosovës. Si rjedhoj, Ramadani thotë se ngritën disa pyetje logjike. A ekziston ky buxhet realisht, po flas për policinë e Kosovës, e dyta, a mundet policia e Kosovës të shfrytëzojë këto mjete të projektuara për cilat nuk janë shfrytëzuar në vitet e kaluara, dhe së treti, a është kjo vetëm një projekcion abstrakt i cili e tregon një farloj falimentimit projekteve të policisë Kosovës. Buxheti ka dhe me thonë në vetë, se që thonë prej zgjipit në varat edhe zhvillimi, edhe në këtë aspekt mendoj që ne vetë na jepet shumë pak kohë tash para se ne buxhetin na vjen në procedurën parlamentare, mandej të ftojmë edhe ministrin, drejtorin e policisë, që të shohim eventualisht për një ndryshim eventual, normalisht bashkë me ministrin e financave, me qëllim që disa projekte që janë të rëndësishme eventualisht të shtohen. Zyrtar të policisë së Kosovës nuk kanë dashur ta komentojnë këtë çështje. Buxheti për policinë e Kosovës në vitin 2017 parashihet në total të jetë 87.754.535 euro, nga 86.128.721 euro, sa ishte në 2016. Për shpenzime kapitale ndahen 8.784.370 euro, që janë
403.229 euro më pak se këtë vit. Në bugjetin e vitit 2017 nuk është parapar asnjë projekt i ri serioz, por të gjitha projektet janë të bartura nga bugjeti vitit 2016 i pashpenzuar. Dom Lurgjergji u nderua me titullin Monsignor nga Papa Francesku. I Zot Lurgjergji shprehu falendrimin e tij duke thënë se këtë titull nuk e ka kërkuar sepse është i lumtur t'i shërbejë Zotit, Kishës Katolike dhe popullit shqiptar. Don Lurgjergji nga sot e tutje do të mbajë titullin Monsignor, me cilin e nderoi Papa Francesku, duke përfshirë kështu në familjen papnore. Këtë titull ja kumtoi në ceremoninë solemne të organizuar në katedralën në Prishtinë delegati i Papës për Kosovën. Në të njëjtën mënyrë ndërruan realitetin tonë një botë më të mirë dhe personat që nuk janë shpallur zyrtarisht shenjtër, por që e dhruan jetën e tyre për të tjerët. Sikurse atja të dheut tuaj, Ibrahim Rugova. Sot e kemi gëzimin për të nderuar meshtarin e kishës suaj, që për meritet e ti ka pranuar nga Papa Francesku titullin Kapelani i Shenjtërisë së tij, titull që në përditshmëri quhet Monsignor. Ishte i peshkvi juaj, Dot Gjergji, që ja kërkoi këtë titull nderi atit të shenjtë pap, dhe unë me shumë dëshirë i rekomandova këtë. Monsignor Lurgjergji, duke jetuar në Kosovë, tani i përket të ashtu quajturës familje papnore. Në këtë moment, ka solemni drejtojmë urimet më të mira që të ketë mundësin të drejtoj këtë kish me të njëjtën bujari dhe dashuri të treguar. Ndërsa Lurgjergji ishte të jetë modest kure pranoj titullin Kishtar i Mëzot. Për një titull cilin unë asë se kam kërkuar, asë se meritojnë, sepse jam i lumtur të shërbej Zotin, Kishën Katolike dhe popullin tim. Dhe dhurata me madhja është të besoj dhe të jetoj me Krishtin dhe për Krishtin, dhe të mundohem atë çka besoj dhe jetoj, tua dëshmoj dhe tua dhuroj edhe të tjerëve. Krejt kjo ceremoni u bën në ditën e falënderimit për 38 martirët katolik që, siç u tha, i ka njohur dhe i ka shpallur të lumë edhe Kisha Katolike në krye me Papa Franciskun. Prishtina njihet si kryeqyteti më i zhurmshëm në gjithë rajonin. Sipas statistikave, banorët e Prishtinës i nënshtrohen nivelit të zhurmave prej 20 decibel, që depërtojnë në dhomat e tyre e që është më i larti se sa në vendet e tjera. Përveç zhurmës automjeteve dhe muzikës, kohëve të fundit banorët e lagjes Qafa në kryeqytet po i shqetëson edhe zhurma e alarmeve. Ky alarm nuk është nga komuna e Prishtinës për ndonjë rrezik, por një alarm i vendosur nga kompanitë private në agjencinë turistike Turkish Airlines në Prishtinë. Ky alarm që është vendosur nga kompania Besa Security, që nga orët e hershme të mëngjesit u bën zhurmë banorëve më shumë se 6 orë. Banorët shprehen të revoltuar me pengesat që u bën atyre për gjumë të rehatshëm. Dikur ka ora 5 e mëngjesit apo më herë të lëshuaj alarmi tepër i fortë, saqë unë dikur më ka thirrë shoqja që te për zhurmë me madhe se thire dikon. Me qenë se numër ty në s'kom pas kontaktuës, turkishit, atër e këmë thirë kompaninë që ka mirë mbajtën e ty në Besa Sekurite me sa di. Mirë po mande, ata në kanë thënë që do të qojmë rasin, do të procetojmë rasin me tutje. I këmë thirë prapë edhe njëherë, një numër tjetër, prapë i këmë thonë, i këmë lejmëru rasin, po dikur dhe kura 9.50, 9.50 si kanë ardhë. Dhe ka ndalën. Po na pengojnë shumë, se na pena në gjumë edhe po na prishin gjumën edhe ka vazhdu plomë ka najtë 3 ure i qutë. Si pas avokatit të popullit Hilbia Shari, zhurme e nasë të sankcionohet me lirë. Edhe qështja e alarmeve është zhurme që pengon qytetarët. Në veç jemi të hetu një rast të kësaj natyre që ka të bëjmë me zhurmen në mbramjet, si këndo mas që për gjatë rrugë ku ka lokale biznese, edhe po është ligji për mbrojtje nga zhurma që nuk është tu respektu sa do të dhe kjo është një proces që kemi më nërmarë tash në kuadrat e timeve dhe po përbën një në përshkelimit drejta vë njëri jëtë.
Nuk është hera e parë që banorët e Prishtinës kanë probleme nga alarmet. Edhe në lagje të tjera gjatë natës, alarmet kyçën kurse kompanitë përgjegjëse nuk janë të përgjegjshme për ndalimin e tyre. Policia e Kosovës dhe Inspektorati i Komunës së Prishtinës po angazhohen që banorët e kryeqytetit të bëjnë gjumë të rrashëm, por megjithatë ata nuk u deklaruan për këtë rast. Për problemin e alarmeve që lëshohen në mënyrë të pakontrolluar gjatë natës në shumë lagje të Prishtinës, i është bërë kërkesa dhe policisë së Kosovës. Ne kërkuam nga policia e Kosovës sqarime se pse ndodh kjo dhe sa herë ka intervenuar që mbikëqyr këto çështje, por në policinë rajonale të Prishtinës na thanë se për këtë çështje duhet bërë kërkesë me shkrim në policinë e Kosovës e pastaj kërkesa të shqyrtohet dhe të caktohet njeriu i cili ja përgjigje. Pra, edhe me tutje ka procedura byrokratike për një informacion të vogël pse shqetësohen qytetarët nga alarmet që lëshohen gjatë natës. Por kryeqyteti ka edhe një behane. Në orët e vona e përcjell zhurma shqetësuese, madje edhe shurdhuese që nga muzika në lokalet e natës e deri te shfrenimi i shoferëve të rinj që bëjnë gara ku të mundën. Dhe në fund fare, para se të ndahemi, të ndërruar shkues, një informacion që sapo u publikua nga Qeveria Republikës Kosovës, Ministria për Dialog Edita Tahiri, krye negociatore e Kosovës në dialogun e Bruxellit, ka deklaruar se sot është arritur marrëveshja për kodin telefonik shtetëror të Kosovës mes Republikës Kosovës dhe asaj të Serbisë në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Kosova tashmë do ta ketë kodin telefonik shtetëror të saj që është +3 8-3, i cili do të alokohet nga ITU dhe kjo është si pasaj një sukses i madhe dialogut Bruxellit dhe një lajm shumë i mirë për shtetin tonë dhe qytetarët tanë. Republikës Kosovës do t'i caktohet nga Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikimeve ITU kodi shtetëror telefonik +3 8-3, i cili do të administrohet nga AKREP dhe institucionet e Kosovës, do të kenë përgjegjësim për zbatimin e tij, thot posjerash Ministria për Dialog Edita Tahiri. Shikues nderuar, gjithë juve që na ndoqët, ju falenderojmë për vëmendje, ju kujtojmë portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbëjtje.